që tashmë e kemi miratuar. Në lidhje me thashmë emigrantët, sigurisht unë nuk dua të devijojmë debatin, po pa diskutim ai pa imbetet një shqetësim jo vetëm Shqipërisë, imbetet shqetësim edhe vendeve shumë më të zhvilluara se Shqipërisë, pra emigrimi i njerëzve edhe lëvizja e njerëzve nga një vend në vend tjetër. Ky ligj nuk afekton dhe nuk e prek fare as nga pikpamja e objektit dhe as nga pikpamja e impaktit që mund të ketë në këtë fenomen. Shqetësimi është, por unë po ju them vetëm një shifër dhe duhet krahasoj vetëm 2013-ën me 2021-in deri tani, okay, mund kemi akoma edhe 3 muaj të tjera, por në 2013-ën kemi pasur sipas Eurostatit, publikuar 4/10/2021 gjithmonë, në 2013-ën ka pasur në Europë, në BE, jo vende të tjera, pra në BE, 11400 aplikime për azil dhe në janar gusht 2021-in janë vetëm 2910 aplikime për azil shqiptar që kërkojnë azil në vendet e BE-s. Gjithsesi, pa diskutim, ai është një problem shumë i gjerë, ju thash nuk është problem vetëm për Shqipërinë. Unë për shembull në vit nga Polonia largohen 800.000 polak drejt vetëm drejt Anglisë. Një statistikë që e mora nga Anglia dhe është një shqetësim që është i vërtetë dhe duhet adresuar dhe është i gjithanshëm, nuk merr dot, por nuk është objekt i këtij ligji, nuk e afekton fare ky ligj këtë fenomen. Sepse edhe procedurat e punësimit, ndërkohë po ju them që në Shqipëri ka nevojë për punë që nga pastrusit e deri ke inxhinierat apo juristët, e punëtor krahu, profesionist, zanaçi, pra ka nevojë për punë. Por është e drejta e çdo njeriu që të shkojë të kërkojë një jetesë më të mirë për veten dhe për familjen e tij. Por ky ligj në gjykimin ton nuk e prek dhe nuk e cënon edhe nuk e afekton fare këtë fenomen, që është një fenomen që është gjithmonë për të diskutuar, për të adresuar, për të përpjekur gjithë që të jetë sa më i vogël nga pikpamja sasiore, sepse sigurisht që do donim që shqiptarët edhe nuk ka më mirë se të jetosh edhe të ngresh një jetë të mirë që në vendin tënd. Faleminderit. A ka vend, më fal, se është dhe pyetja e fundit, më fal, po. A ka vend për reflektim? Mund thash, i shpjegova dhe dhash argumentet e mia në lidhje me të gjithë argumentet që kishte dhënë presidenti, kështu që unë mendoj që ligji duhet të kaloj apo të dekreti duhet të rrëzohet, sepse ligji është mirë ashtu siç është, edhe mbas punës shumë të do thoja me shumë vullnet për të bashkëpunuar nga ana e parlamentit shqiptar gjatë legislacionit kaluar kur ne kaluam këtë ligj. Faleminderit. Faleminderit zoti Çuçi. Zoti Çafer, të lutem. Një fjali vetëm. Do t'ju jap fjalën për të diskutuar dhe të flisni. Jo, nuk kam diskutim. Të fjali dhe e quan të diskutim. Zoti ministri, unë të falenderoj. Vërtet është shumë e trishtueshme kjo që do them, nuk do kisha dëshirë të ishte këtu. Po të duket apo e vërteta është që iniciativa parë ligjore që merr qeveria për të adresuar problematikën e shqiptarëve për të larguar për hallë ekonomike nga dhe për probleme të tjera nga Shqipëria, e vetmja iniciativë institucionale që merrni është ky ligj, që do të thotë ju mendoni ta zgjidhni këtë problem duke sjell të huajt. Ky është elementi i parë dhe është shumë keq që këtë mandat të tretë për këtë problematikë kaq shqetësuese mendoni ta adresoni dhe ta zgjidhni këtë mënyrë. Dëshiroj mos të jetë kështu. Faleminderit. Faleminderit. Pyetje? Po, zotë Lebe. Faleminderit, zotë kryetar. Zotë ministër, unë të uroj punë të mbarë. S'kam se si të uroj punë të mbarë, kur në mbledhjen e parë të Komisionit të Sigurisë, Parlamentit më madh, juve vini të mbroni interesat e të huajve emigrant dhe nuk u ndjen fare për interesat e shqiptarëve që ikin në parlamentin e shqiptarëve. Në fakt, kjo është e dhimshme, por fatkeqësia e këtij vendi është që në atë vend jeni ulur juve. Unë kam disa pyetje.
shumë serioze besoj dhe shpresoj ju të keni edhe ndjesin njërzore mbi të gjitha e pastaj politike për të dhënë përgjigje. Sa shqiptarë kanë kërkuar azil? Sot ju flasim. Azil politik. Është një statistikë që ju duhet ta keni. Ska se si të mos e keni. Pyetja e dytë. Sa shqiptarë kanë ikur nga ky vend dhe s'kan kërkuar azil politik atje për të kuptuar realisht se cila është drama, dimensionet e dramës më të madhe që po përjeton kombi shqiptar nën regjimin tuaj. Juve that që po merreni në rastin e këtij ligji vetëm ata që vinë dhe që nuk u ndjenë për ata që ikin. Po këto janë dy çështje të lidhura ngushtë me njëra tjetrën. Çfarë po bëjmë ne? Po dëbojmë shqiptarët dhe po marrim skllevërit modernë? Kjo është filozofia me cilën prezantoni ju në parlament këtë ligj? Urojt mos i dhe tilë. Pyetja tretë, se thatë në fjallën tuaj, që juve qeveria shqiptare ua ka ofruar vendin e punës, kushtet e punës, pagën e mirë shqiptarve, po këta nuk e kanë pranuar, e kanë refuzuar, e për këtë arsye, për deri sa si pas jush, shqiptarët kanë refuzuar vendet e punës, juve ua ofroni emigrantëve. Ka një statistikë? Sa shqiptarve ju është ofruar këtë vendi punës dhe kanë refuzuar atë? Së treti, së katërti, sa janë kuotat aktuale të të huajve që këtë vend, këtë dhe, mban sot? Dhe sa janë këto kuota që parashikoni ju si pas studimit të impaktit të këtij ligji që keni bërë, e thatë, pas ka pasur një proces konsultimi, gjëre gjatë, dhe besoj një nga çështjet të cila do duhet të ishte e diskutuar, dhe besoj kanë dalë dhe rekomandime, si quve thatë, është pikërisht kjo, sa kapacitete mendoni ju të ofroni të huajve, shkurt, sa jo shqiptarë do të mani në këtë vend? Cila shifra? Vitin e parë, vitin e dytë, tretë, me radhë? Së pesti, në bazë edhe të përgjigjeve të dy pyetjeve të mbarshme, nëse është e vërtet që shqiptarëve u është ofruar vend pune, me sigurime, me pagë të lartë, me kushte e me radhë, dhe ata na e paskan refuzuar, çfarë ju bën juve të mendoni që këta emigrantë, refugjatë që vinë, do të pranokan këtë vend pune me të njëjtat kushte si afroni shqiptarëve? Çfarë është disfunksioni shqiptarëve nëse është i tillë? Dhe çfarë është virtyt i këtyre të huajve që ju pretendoni ta mbushni këtë vend? E fundit, çfarë parashikoni ju për dy të huaj pilot të një avioni që rastësisht bie në territorin shqiptar dhe që merren po rastësisht e zhduken me një fuoristradë që bashkë me pilotët merr dhe mallrin brenda, dhe që policia e shtetit po bëhen pothuajse 24 orë, nuk di asgjë. Për këta të huaj që vinë me avion e bjen në territorin shqiptar, çfarë parashikoni juve? Çfarë parashikon dikasteri që juve drejtoni? Dhe e fundit, para dy ditësh ka dalë raporti Global Initiative. Besoj do duhet ta dini këtë punë. A ka mundësi se po flasun, a ka mundësi se po flasun, pastaj procedura. Të mbarojnë pastaj dhe të bëj pyetjet. Do bëj pyetjet zotrinj. Tani, do bëj pyetjet unë nga pyetjet. Gjithmonë fjalit që unë përfundoj ka një pik pyetje dhe kanë për çështje të rëndësishme të interesit kombëtar. E fundit, zoti ministër, pyetja. Ka dalë raporti Global Initiative
e kanë nxirr situatën këtë vend. Një nga pikat, shpresoj që ju ta keni lexuar dhe ta keni nënvizuar madje, është që ky vend është shndrruar në punësimi kriminal të rinjve. Të rinjtë në këtë vend kanë vetëm dy alternativa. O ikin, ose merren me krim, trafik droge, vrasje e të tilla çështje. Ka një përgjigje për këtë situatë? Ju falenderoj. Ja pyetjet. O zoti Ster, përgjigje cilit në Komision Sigurisë. Unë e di që opozita ka vite që do me folë në Komision Sigurisë, po këta kanë braktisë vetë. Tani sot këta po dalin nga rrjedha e diskutimit të dekretit presidentit. Edhe ministri edhe përgjigjen, edhe këto janë qartë plotësisht që kjo që diskutojnë këta për emigracionin shqiptar nuk ka lidhje me ligjin që ne do analizojmë dekretin e presidentit. Pra ne do kësha thanë, hap mas hapi, ne mund të shtojmë fluksin që mi u plotësu edhe ju atë deficitin që keni në mbledhe të Komisionit Sigurisë, bëjmë mbledhe sa ma qpeshta, po kur keni kërkesa kaq mlaja dhe pyetje shumë mlaja për ministrin, mund të thirrni, ju keni qenë edhe ministri drejtësisë e njihni mirë edhe rregullon e parlamentit, po edhe ligjin, thirrje interpelancë ministrin, mos i zëm vendin diskutimeve konkrete të amendamentit presidentit. Dhe ishte mirë edhe për ne që mos ta bëjmë komisionin e bezdishëm që koncentrona në vërmëndari e ditës të Komisionit Sigurisë. Nuk kam asnjë gjë me ju, ju mirë presë edhe jam shumë i gëzum që keni ardhë, sepse kena një edhe na bështë dhe qëtona, por mundësisht mos ta shtojmë se do në shkojnë një gjashtorë kjo punë. Faleminderit, zoti Sterkaj, do i lutja të gjithë të deputetëve që pyetjet të bënë në funksion të objektit të ligjit që diskutojmë. Deputetët, me asgjërin. Po ju e më të rojë që të mëndi kërë thoni me objektin. E para, dhe kryetar, dini fare mirë, jeni parlamentari vjetër, që liria e fjallës të deputetit është një nga të paktat vera që do duhet të mbrojë gjithë secili. Juve si kryetar komisioni, apo kryetari kuvendit në seancë plenare. E para kjo. Së dyti, nuk duhet të ndërmerni dhe të merni një pozicion se është gabuar prej monitorusi apo sankcionatorit të së drejtës së deputetëve. Dhe së treti, me shumë respekt për juve, nëse keni dëgjuar pyetjet që unë bëra, të gjashta pyetjet kanë lidhje drejt për drejt me lëndën që ky ligj është duke trajtuar. Mbushjen dhe kthimin në një kazerm të këtij vendi që quhet Shqipëri me të huaj dhe shpopullimin e shqiptarëve. Ktu fillon dhe ktu mbaron lënda që trajton ky ligj. Ne nuk duhet të jemi të verbërt, mos e shohim këtë fenomen që kemi përdit. Lagjen tonë në vendin